fest de atmosfer elektrizuese në rrugët e Madridit. Kombëtarja spanjolle solli në shtëpi titullin e katërt si kampioni i Europës. Delegacioni i kombëtares, pas takimit me përfaqësuesit e shtetit, doli në rrugët e kryeqytetit ku Mira Fansa u mblodhën për të falendëruar heronjtë e tyre, pas këtij suksesi më së të merituar. Fëmijët e rritur, pa dalli moshe apo gjinie, përshëndetën nga afër futbollistët, ndërsa këta të fundit mbanin në duar trofeun evropian. Ndërsa shumë vlerësuan stilin emocionues të lojës së La Roja, gjatë gjithë turneut, trajneri Luis de la Fuente tha se Chelsea suksesit në kombëtarin iberike ishte fryma pozitive në grup. Për këtë komb, për Spanjën, le të qëndrojmë kështu. Ne jemi më të fortë kur jemi të bashkuar si tani. Roft Spanja. Festa spanjolle vazhdoi deri në orët e para të mëngjesit. 48 milionë de corazones.